për gjithë qytetarëve të Qarkut Durrësit, unë do t'i uroja një vit të mbarë, të gëzuar, shëndet dhe lumturi në familje, dhe viti që po vjen na gjej sa më të gëzuar, me pak durim, që çdo gjë do rrugëllohet, ashtu siç ka thënë dhe kryeministri jon, që ne brenda vitit 2020 çdo gjë do të jenë të rregulluara dhe njerëzit do të jenë brenda në shtëpitë e tyre. Ky është një nga objektivat e qeverisë tonë, që njerëzit në vitin 2020 të jenë në shtëpitë e tyre të rregulluara, shtëpitë reja dhe të takzojnë dhe të jenë të lumtur.